arestimi i kryebashkiaku demokrat Basha, hetimi të jetë i paanshëm. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkon hetim të drejtë dhe të paanshëm për kryebashkiakun e Lezhës Fran Frokaj, i arrestuar ditën e djeshme nën akuzën e tjetërsimit të pronave. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, mes ditën e sotme i kërkoi që i zgjedhuri nga rallët e demokratëve në zgjedhjet e vitit 2015 nënshtrohet hetimi të paanshëm. Sot dua t'u them të gjithë shqiptarëve se ne urojmë që Fran Frokaj të jetë i pafajshëm, por qëndrimi im dhe i Partisë Demokratike është i pandryshuar. Të gjithë duhet jemi të barabartë para ligjit, por ne kërkojmë që hetimi të jetë transparent dhe i paanshëm. U shpreh ai. Mëtej tha se shqiptarët kërkojnë një drejtësi të pandikuar nga agenda politike selektive të orientuara nga një krah politik drejt një krahu tjetër. Deklarata e Bashës u dha pas një mbledhje që mbajti me antarët e Komisionit Hetimor Parlamentar për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, i cili mblidhet për herë të parë këtë të hënë. Ai tha se paralelisht me punën e këtij komisioni, prokuroria duhet të bëjë punën e saj për të hetuar grupin kriminal Habilaj Tahiri dhe të gjithë policët e bashkëpunëtorët e tjerë politik dhe jo të këtij grupi të rrezikshëm. Ta bëj në mënyrë të paanshme, po bëhet presion shumë i madh politik për të mbyllur çështën Tahiri. Në rastin e Sajmir Tahirit, pushuan se ekzistuari të gjitha institucionet ligjzbatuese në vend. Qëllimi i komisionit është të zbardhë çfarë ndodhi dhe pse ndodhi, për të mos lejuar kurrë më që shteti të kapet nga krimi dhe të kthehet në zjatim të bandave të drogës, tha kryetari i Partisë Demokratike.